باش نرن اش دبي بي كورتي نيا مدوكت بابر نرا ايشانكا بس كان انجليا دبي بي كورتي مير سير ده كيار نا كوكسيا كيار نا بوكا پرني مور پم دوكه شن چهره اي پوشو پاك ست کالو دروغا مواسم کالو دروغا اي شابان ديالي سي کمار درهات پر هوا Po me thonë drejten, em ka put molli se për këtë publik shpirti ma shto. E kur ule në raport, ma beso Shaban Tjevesa, krejt më mushen sët me lot, kur e pas shkru me Nën Tereza. Pash një të zëtë rimës guvet, që Nën Tereza ka pas kohen, për në kolon tonë vërë hëtë s'kem nevoj kuj me zjatë dorin. Që thotë, mële kërë? Uj, në kolon edhe testamentin. Qeverin e kena të fort, e shat kena parlamentin, s'kem nevoj për kërkën bot. Nikja shapën sonë sa kam besen se ishtë të fletë i ven e paven, po kush po kjenë mërë për Nën Terezën, u po ku mollë për vendin tëm. Paj, mërë drejt, dhe po vjenë bela mërë njëri me këte. Gjithmonë një shto ke i pas zakon. Hajde pash zotën tipim një të fugon, se u kom halë me dalë në komplik. Këti, na, i tu në komplik jena. Qërë komplikut të mërë burë? Po, i tu jenë rrugë të asfaltit. Pra do me thonë jenë komplik. Një gnej rruga për në bajzë kastratit. Një gnej, dedej, vridh, bog, veleqik. U besa jëm gesho majën e bërës bashk me malet që i kanë rëthua. Po, liqenin malet që i kom pasin plom dorë. Sko drecin e kini qua. Për e tu pat nabi fjet drejt. Se më duket pas ka marë madhi me ullo. E me thonë drejtën kështu në vit drejt. Ti liqenin s'munë është ma me po. Au. Po ojtë të hipim majet palatit. Për në shënin birë dëlbis, në daq me e po valën e krapit, ka hinë si viqat në vit lejthënis. Pa mirë mërë të ashti, të ashti, ma jetë palatit, si ti një ideja. A, prej atje shëhton venin, se a mu shkopliku në lagje të reja, e prej poshtë mullësh me e po mollë i shënin. Au! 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 Qyre? Shaban! Au! E gjitha venin ten, si venin ten nuk ka kurkon. Si, qatë e që të ranë nërmen? Po, se qyre, u fiken drita që s'kon. E pa shka morë modhi me nej po dritëm duke t'kri. Shaban, me qënë se na buni zoti bashkë dhe jelë. Për hotëtëm, edhe për knajqësin e këti publikut, ata kënoj një kongën për koplikun? Kur dush? Hajte jaronat e mi, më shonu ka la pozo me hire ta kënoj një kongën për koplikun, të në të dashton. Kopli qyteti dashur, lalje treja që në ke mush. O kopli qyteti dashur, lalje treja që në ke mush. Spa ka mjetë kush rrëthë rotu, ta malzor ka në rane fush. Spa ka mjetë kush rrëthë rotu, ta malzor ka në rane fush. Ka mi kratat e në përehon, Ja markua mire mir Se ven alia zemër njëron Ma ka shito ke në krejti Kam të hymje dhe balat Kam të tok jam e të i boshti Jam të marrë shkollën e nartë Se s'ka pas tjetër e veç tri Haj, haj, sa lezet, sa lezet Kjeni ka një qyte Haj, haj, sa lezet, sa lezet Kjeni ka një qyte Delepin kafe në balkon Kur i vjen hial qytetit Delepin kafe në balkon Saj kalon a i shok i veti Gishtat kuj fut dhe pishko Saj kalon a i shok i veti Ue, qëllësh! Oja! Këndrajt bashkon! Roshe qovsh demokraci Na dhe trejte në mero në fush Ku kush këri venali Ash bo vetin me bëra pun
kam darne selamet Se qaj kryetër kur gjanë e bot Ku buve në lija i shkret Si komet as një pëllamet do Haj, haj, sa lezet, kjeli ka një qyte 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 Haj, haj